pues me vine con gran tierra de vivir en un team de mi familia. Kam të e dikur jashtë? Atëre, doktor, ju me stafin tuaj, nga keni ardhur për të mbuluar situatën? Ne kemi ardhur sot në orën 8 nga Lushnja, grup mjek, infermier, për të dhënë shërbimin këtu në zonat e dëmtuara nga tërmeti. Ne erdhëm dhe e gjetëm situatën në kontrol, mbrëmë natën kanë qenë mjek nga Fieri, sot ne morëm në orën 8 shërbimin, nuk ka një problematik për të shënuar nga pikpamja shëndetësore, me gjitha të ne jemi në shërbim dhe vazhdojmë të observojmë situatën, të observojmë smurt kronik me hipertension, me diabet. Pikërisht të dojë dhe pyesja, me qëfar bim, do më dhe qëfar më shumë ndima është keni ofruar, se tashmë janë dhe shumë të friksuar njerëzit, do shta kanë tjeni angthi, stresi, qak? Njerëzit janë stresuar, kanë së regulli me angthi, paniku. Ne disponojmë gjitha medikamentet e dura, edhe nga ndima që kanë ardhur këtu që i gjetëm, por ne kemi ardhur dhe me çantat e mjekut dhe të infermirit pajisura me vete. Kështu që ne nga anajoni kemi të gjitha medikamentet për të dhënë ndihmën mjekësore, edhe këtu ekzistojnë të gjitha mjetet e pajisjet për të dhënë ndihmën mjekësore urgjente. Nuk mungon asnjë gjë. Të gjitha janë dhe po shërbehet maksimalisht. Thank you.